أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعض فلمشت فلمنرون الله لرتسوار إن سلنا منصوي تتعيمت بيستار تدينت وكذا الله إن سلنا منصوي që të takojmi në këto mëzhlisë të hajrit. Selamet dhe selatet ja dërgojmë të dërguarit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mësuesit njerëzimit, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur musliman, sonte me lejen e Allahut do të flasim rreth një teme shumë të rëndësishme ku shumë prej muslimanëve fatkesish çdo ditë pose po binë në të ka mundësi edhe çdo orë. Për këtë arsye domethënë jam munduar që të përmbledhë disa argumente dhe disa çështje dhe disa rregulla që të flasim rreth asaj, e cila mendoj se në këtë kohë sidomos është shumë e domosdoshme që të flitet dhe të bëhemi për atë se domethënë ruhemi nga i vesë. Për arsye se Allahu Teala në Kur'an thot: "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi min hablil warid." Allahu nuk e nxjerr një fjalë, thot domthon Kur'an, nuk e nxjerr një fjalë vetë se ka një melek. Çdo kush i cili e nxjerr një fjalë, le ta dijë se ka një melek me veten e tij. Dhe ajo është një gjendje që të shënoj të gjitha fjalët e së domthoni nxjerr nga goja e tij. Gjithashtu Allahu Teala thot në Kur'an: Inna rabbeke labil mirsad. Me të vërtet, Allah është ai cili ju shef juve. Do të thot, për çdo fjalë të cilën muslimani e nxjerr nga goja e tij, le ta dije se Allahu do të thonë shef, njëkohësisht le ta dije se ka një melek me veti, ku ai melek e shënon qoftë nga fjalët e mira, qoftë edhe nga fjalët e këqija apo të liga. Për të folur për gatim, edhe pse shumë nga xhallarët e tjerë domethënë kanë folur, mirë po është e domosdoshme që të përsëriten dhe të përkujtohen këto tematika. Pra si Allahu Teala thon Kur'an: "Fadhkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Përkujtohuni me zvetë o musliman për shkak se përkujtimi ju sjell dobi domethënë. Dhe tema jone e sonshme do të jetë inshallah përgojimi apo gibeti. Muslimoni që të arruan gjuhën e ti duhet që të ketë parasysh këto ajete se të më thonë i cituam në fillim. Të më thonë ajete në cili Allah e tërgonë se gjdo njeri e për cilën disa melek të se në më thonë nëse banë veprat mire e shënuj qoftë nga veprat e mdoja apo të vogla. Gjithashtu edhe nëse banë vepra të këqija apo fjalë të këqija, edhe ato do të shënohen. Dhe normalisht se Allahu do më thonë në kam su neve në përmes pejgamberve ti të sëti ka dërgu të erit e njerëzimi dhe në përmes pejgamberve ka dërgu edhe libra, ka dritur, ku i ka dhonë një vlerë të madhe ruajtjes të nderit të muslimanve. Dhe ruajtja e nderit, do më thonë, është prej çështjeve të domosdoshme. Cëtë në to, e para është feja, jeta, mendja, nderi dhe pasuria. Allah i ka garantuar këto 5 çështje tek njerëzit. Për këtë arsye, do më thonë, edhe muslimoni duhet me qeni kujdesshëm që t'ja mbroj, t'ja ruaj, do më thonë, nderin muslimanve.
Transmetohet nga Abu Bekri radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hutbën e fundit, lëm të mirës, më thon. Mina në haxhin e mëtumirës ka thënë: "Më të vërtet gjaku, pasuria, nderi juaj janë të shenjta për ju, ashtu siç është mendja, ashtu siç është e shenjtë kjo ditë për ju dhe ky muaj në këtë vend për ju." Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka porositë muslimanët dhe sahabët se pasuria, mendja, nderi, këtë këto domethënë janë shenjta për ju, siç është domethënë ky vend ku jeni ju, domethënë për në haxh, siç është ky vend i shenjtë për ju. Transmeton nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se një njeri i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguar i Allahut, një grua thot falet shumë, jep sadaka, thot lëmosh shumë. Po thot nuk është sjell me fqinjet e ti apo me fqinjet e saj mirë. Thot ku e ka vendin kjo? Thot kjo e ka vendin e zjarrit." Pastaj e pyet dhe e parashton një pyetje tjetër: "Ja Rasulullah," thot, "O i dërguar i Allahut, thot një grua e përmend Allahun pak, falet pak, jep lëmosh pak. Mirë po," thot, "nga gjua e saj, fqinjet e saj janë të ruajtur." Do më thonë nuk flet keq për fqinjet, jam mbron derin fqinjve, do më thonë jam mbron derin muslimanve. Thot, ku e ka vini kjo? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot, kjo e ka vini në xhenet. Kur flet pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për arsye se këto duhet të shtjellohen, duhet të komentohen. Se nëse dikush do më thonë ka mundësi me pyet, thot, si ka mundësi do më thonë nëse një musliman falet, jep lëmosh, a ka mundësi do më thonë më konë maj keq se sa i cili nuk falet rregullisht dhe nuk jep lëmosh rregullisht? Nuk ka mundësi, mirë, por këto janë për qëllim për nafilet, jo për farzet. A jemi qartë? Do më thonë këtu, kër është pyetur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për namazin, edhe për sadakajen, edhe për dhikrin, këtu a për qëllim për nafilet, sunetet, jo për farzet. Pra të arsi, do më thonë, gruaja e dytë është ma e mirë se e para, edhe pse e para është falë ma shumë, do më thonë ka falë namaz nate, ka falë sunetet ma shumë, ka dhënë sadaka ma shumë, mirë po me gjuhën e saj ka bon gërdi, do më thonë i ka morë njerëzit në përgoj, dhe ka qenë prej atyre dhe se të mund i ka nënçmun dhe i ka përgoju fqinjët edhe njerëzit përgjësi. Kundrejt asaj gruje e cila ma pak ka bojnë patet, ma pak ka dhonë lëmush, mirë po në gjuhën e saj ka qenë kujtesme. Dhe për atërshitë më thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gruën e dytë të përgëzoj me xhenet dhe gruën e parë të përgëzoj me xhenem, Allahu na ruaj. Për këtë arsye domethënë gjuha të njeriu është shumë e vlefshme dhe shumë e rëndësishme. Dhe jo rastësisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka porositë dhe na ka tërheqë vërejtjen. Ka thonë: "Nëse më garantoni dy gjëra, thotë unë ja garantoj xhenetin." Çfarë janë ato? Ka thonë: "Gjuha e juaj dhe ajo e cila është mes dy këmbëve tuaja." Domethënë bëna për qëllim për organin. Nëse ju thotë më garantoni këto dy gjëra, unë thotë ja garantoj xhenetin. Dhe për me fitu xhenetin normalisht kjo është çështje e madhe. Pra të shi të më thonë, në kohën e fitneve dhe jashtë të fitneve, çështja e gjuhës duhet me qenë shumë e kujdeshme. Dhe me lejnë Allah në vazhdim të rëqekme të më thonë, shumë prej se lefit, shumë prej të më thonë, muslimanve të vashëm të si të më thonë, ka të regu e historia për to. Në këto raste, që ka thonë, ma i mirë është ai cili heshtë. Depresioni përgojimit apo i gibetit. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem domthonë ka qartësu dhe normalisht ai është mësuesi i njerëzimit dhe është domthonë mësuesi më i mirë i gjërave të fesë ku e definon dhe thotë. Të sem domthonë këtë hadith e transmeton Abu Huraira nga pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ku thotë: "A e di se ç'është përgojimi?" Sahabët kanë thënë: "Allahu dhe i dërguari i tij më së miri tetë." Dhe nga ky hadith dhe nga ky domethën tekst i posaçëm ku sahabët përgjigjen këtë mënyrë, tregojnë edhe se çka kanë pas sahabët ndaj pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Asnjëherë nuk kanë parë para, edhe pse e ka ditë, ka mos i dikush e ka ditë. Ti sahabëve. Mirë, por çdo herë në këtë tematik, në këtë mënyrë domethën transmetimi të haditheve kemi të shumta.
Kur i ka pi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka thon: "A e dini çka kjo? Si janë përgjigjur sahabët? Allahu dhe dërguari i tij e din." Çdo herë në këtë mënyrë ka qenë, domethënë, komunikimi. Dhe kështu duhet të jetë, domethënë, komunikimi mes xhamatit dhe hoxhës. Edhe nëse e di xhamati, edhe nëse ka pasur mësimë ditë edhe sahabët për këtë çështje, prapse prap domethënë i ka dhënë përparësi atij sa duhet më dhënë përparësi. Për ta qitë më dhënë, kër i ka pitë, për jamaj sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, e di shka më përgjimi, sa më thonë, Allahu dhe i dërguar i ti më smirë ti dhe më thonë i din, dhe për jamaj sallallahu alaihi wasallam, pasaj ka të shpjeguar dhe ka thonë, se të përmendurit, gibeta është të përmendurit e vëllait ma që ati nuk i përqen, kër nuk ka prezent. Kjo atë definimi i përgjimi. Dhe ma ti me foj për një vëllat musliman, kër ai nuk ka prezent, dhe ai nuk ka dëshirë ti t'ja përmend që ta shka se ka. Ai se ka që me përmend, t'ja përmend mos prezencë tina, kjo është përgojim. Dhe pastaj, dikush tha, e që mendonë nësa ai që flasë për vlojnë ti më është e vërtit, unë e hoqë për unë për e thëmë të vërtit e që shtu është. Ti përthu të vërtitë, që ka thëmë e me samë. Nëse është e vërtet ajo që ti flet, thot atëherë kjo është përgojim. A thot nëse ajo që flet nuk është e vërtet, atëherë kjo është shpifje. Do më thot ti kam qenë në rrugë në dyon. Nuk t'ka leju edhe nëse është e vërtet, diçka për vllovin tënd, duke mos qenë prezant, ka thonë a përgojim. Po ka thonë nëse e shton, ka thonë është shpifje. Për këtë arsye do më thonë, sot mungesa e transparencës, mensin e muslimarëve, ka artënjët e problemet e të mlajët fitëve ndryshme. Nëse je burë, kur të vijë njëri, dhe më dhëmë prezent, thujem, mas mirë të kjo është. Ja thujem, dhe më njërë më të mirë, në vetin e sa nevoja, edhe i hëvlave, ja mundë nuk veshofë, se te e ki që të mirë, i të mërë veshë. Përsa që të ki ka buti, thuaja. Ma mirë në kështu, se sa ti mi thonë dikujna, tjetër, ai musliman nuk ka prezent, dhe ti futesh në mëkat madh. Kjo prej mëkateve përgjimi e prej mëkateve të mëdha. Kur vazhdim të mëkon, do ta çekim. Ibn Kathir, Ibn Kathiri, Allahu mëshiroft, domethënë në librin e tij Nihaya thot: "Përgjim quhet të përmendurit e saj, që dikush e urren. Pa më parasysh është nga ndonjë metë trupit tina, shikoni tash domethënë çka definon Ibn Kathiri. Apo nga ndonjë metë në fen ti, apo në krijimtarinë e ti, apo në moralin e ti, apo në pasurin e ti, apo në fëmijet e ti, apo në robot e ti, apo në lëvizit e ti, apo në diçka qëtër që lidhet me të. Që mund të bëhet më fjallë për të, me ndoj një lëvizit e mo, me ndoj një shenjë një. Ti nuk guxon me përgoju vllavin tanë. Asë, se aja është i trosh, i hollë, i madh, i gjatë, përveç në rastet veçanta, kur nuk njifët se kushan, të më thonë, mund është me definu, përshon, më thonë, filoni be, po s'po të kujtohet kushan, po filoni i trash për shembull. Në këtë rast, në këtë mënyrë lejohet, nëse kërkohet domethënë kushan më ditën. A më ti domethënë me përqesh ata? Apo ai domethënë i shtrem apo ai zdimej apo ai kam shtrem apo kështu, kjo nuk lejohet. Apo ai nuk e ka veshën e mirë apo kështu, me radhë. Nuk lejohet në filoni kështu me bë. Dhe se përgojimi domethënë ka kushte. Se përgojimi domethënë bëhet vetëm për muslimonin. A ka përgojim për qafirin? S'ka përgojim për qafirin. A ka përgojim për personin i cili do më thonë ban probleme në mesin e muslimanve, qoftë dhe hoq në sa bidat gji? E kam pyet Imam Mahmedin, Imam Mahmedi jo përgjit dhe ka thënë, nëse pyet e ni për ndojnë bidat gji i cili do më thonë ban probleme në mesin e muslimanve, atër lejo do më thonë mu bon tahdhir, mu bon do më thonë vërejtje që murujt pia ti personit apo pia ti hoqës. Nëse të kosh përshemë të pijet, thot filan hoqës, shka përthu hoqëa, a është i mira jo? Nëse është i cili pia ti të se të më thonë, e ka akiten e prisht, ka bidate, dhe ban fitnë në mesin e muslimanve, atëre lejohet më përmen me emën dhe lejohet më ju të rejtë gjemotit vërejtja prej ti. Vendimi për përgojimin, imam kush dobi u ka thënë, Allahu më shroft. Mes dietarëve në vend nuk ka diskutim se përgojimi është prej mëkateve të mëdha. Dhe ai që përgojon, ai le ta di se duhet të pendohet para Allahut Teala. Sepse është nga mëkatet e mëdha.
Pargojimi është nga mëkatet e mëdha. Për këtë arsye, domethënë kërkohet prej tyre të pendohet te Allahu Teala. Çfarë pasojë domethënë ka muslimani pe pargojimit? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam domethënë të cilën e transmeton Imam Xhabir radhiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, kemi qenë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe bëfas u përhap një herë keqe. Atëherë pejgamberi sa mi pyeti dhe i tha, a e dini që fanë shkë e jetë? Erë një jetë. Dhe për anë sa mi piti, tha, e dini që fanë shkë e jetë? Sa po që për gjënë, që i thonë këllim? Allah i dhe tërgur i tjeti. Për anë sa mi pasë të tha, kjo erë është nga goja e përgojuesve, të cilët dhe mënë kam po përgojim, mbi besimtarët. Atëherë dhe më thonë, në kohën e sahabëve, në kohën e tabiin, në kohën e etbej tabiin, dhe mënë tre gjenerate dhe horta, është ndëgju era e keqe prej përgojimit. Sot pse nuk ndëgjohet? A thonë sot pse s'të ndëgjohet? Sot nuk ndëgjohet, për arsye se përgojimi është qaq i shpesht, qaq i përhapur, qaq dhe më thonë u bo qështje e thjesht, edhe nuk e shohin problem muslimat absolut, që është dhe më thonë janë mbushën hunë të njerëzve, nuk njofi edhe nuk ndëgjohin dhe më thonë erë të keqe. Dhe kjo domethënë si rezultati i asaj që na nuk kemi kujdes dhe nuk kemi domethënë ruajtje mbi këtë mbi gjuhën tonë. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam domethënë të cilën e transmeton Ebu Musa el-Ashariu këtë hadith, ku thotë se pejgamberi sallallahu ka thënë: cili nga muslimanët është më i mirë? Ai u përgjigj: ai nga gjuha dhe dora e tij muslimanët janë të sigurt. Domthonë cili musliman është më i mirë? A është ai musliman i cili nga gjuha dhe dora e tij janë rahat musliman? Qysh janë rahat musliman? Janë rahat atëherë kur ti domethënë nuk e merr në përgoj vllavin tan. Nuk fol kesh për vllavin tan. E aq më pak nuk flet edhe nuk merron asnjëherë domethënë me shpik apo me shfif për vllavin tan. Pra të arsye domethënë Islami është çaq i rëndësishëm dhe Islami është çaq domethënë shëmbulltor dhe i përsosur, saqë domethënë e ruan edhe shoqërinë nga veset edhe problemet e këqija që kanë ndodhur domethënë në mesin e njerëzve. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: me të vërtetë robi do të flasë fjalë që e kënaqin Allahun. Për shkak të secilës domethënë do të jepet një pozitë me të sënë Allah do të ngrejt shumë grada të larta. Dhe me të vërtet robi do të flasë fjalë që nuk e kënaqen Allahun, për shkak se të cileve nuk do të jepët një pozit e mirë, por do të hidhët në zjarë. Në më thonë, kopi njerës të sëtë apo robëve të sëtë, dhe më thonë, flasin dhe mendojnë mirë për Allahun, dhe se Allah e ngrejt në grada të larta. Dhe kopi njerësve qërë të sëtë, dhe më thonë, nuk mendojnë dhe nuk flasin mirë për Allahun, dhe zbresim një pozitë shumë të lutë derisa të hudhën në zjarrin e xhenemit Allahu na ruaj. Gjithashtu Sufjan ibn Abdillah radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: ne jemi duan tash në periudhën e haditheve të sotme të cek rreth çështjes së kibetit dhe ruajtjes së gjuhës të muslimanëve ndaj muslimanëve të tjerë. Dhe kam pyetur oj dërguari Allahut, më thuaj mua një gjë që të kapën fort pas saj. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë: beso në Allahun Teala ashtu siç duhet dhe qëndron në fen e tij fort. Pastaj unë i thash: oj dërguari Allahut, cila është gjëja më e marrëndësi që duhet unë të friksohem prej saj? Si është përgjigje pejgamberi sallallahu alejhi wasallam? Ka thonë: kape këta gjuhën. Ka thonë: nëse ti do mi u friksu edhe me shpëtu, atëre ka thonë kape këta gjuhën, dhe më thonë ruaj e gjuhën. Imam Maliku ka thonë: deri sa fjala jote delpi gjuhës tënde, atëre ti ju ki bon ropa se fjale. Pra të ashtu me no dyher para sa të nxjerës një fjallë prej gjuhës tënde. Slimo Simoni dhe më thonë qatë që kujdeshëm, sa që kur të fletë duhet me menu shumë herë e pastaj me folë, dhe kur të fole le të fole në baza soazave të islamit, regullave islamit.
Ibn Umeri, radhiyallahu anhu, u transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: mos flisni shumë pa e përmendur Allahun, domethënë bëni dhikr shumë, sepse me të vërtetë të folurit e shumë pa e përmendur Allahun Teala e forcon zemrën. Për atë arsye domethënë sot i shef muslimanët, zemrat i kanë guri, çelik i kanë zemrat. Pse i kanë çelik zemrat? Për arsye se shumë pak domethënë e përmendin Zotin. Dhe kur flasin shumë pak prej tyre domethënë e përmendin gjithashtu Zotin. Dhe për atë arsye domethënë i shef folë dhe nuk e kanë gale hiç. Bile edhe çetmet, thot unë mirë kam. A ka harru i ngrati se ju ka bloku zemrën e tij, ju ka bën ngurt. Edhe nuk e ka probleme që kanë nxerë për fjallës tina, për gojës tina. Qa fjallën nxerë? Për këtë arsye do më thonë, pejgamberin këto hadithe neve në ka tërheq vëretjen dhe në ka dhonë mësimit të mëdhaja dhe të shumëta që muslimani duhet këtë kujdes kur të nxerë fjallën për gjuhës tina. Dhe duhet këtë kujdes në gjatë nderit, apo pasuris dhe nderit të mund muslimonit. Gjithashtu Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kujt i jepet mbrojtja nga Allahu, i cili domethën nga e keqja që e ka mes dy faqeve, domethën gojës. Dhe nga e keqja që e ka mes dy këmbëve, do të jetë në xhenet. Këtë hadith domethën e transmeton Imam Tirmidhiu dhe ka thënë se hadithi është hasan. Ukba ibn Amir radhiyallahu anhu transmeton gjithashtu. Fa shej dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam se arrin dikush shpëtimin, ai tha: "Përmbaje gjuhën tënde. Arrin shpinën tënde dhe çaj për mëkatet e tua." Vetëm që ta di, tha mori musliman sot i mëfton. Vetëm që ta di, muslimanët sot ta përdorin ku nga gjuhët e tyre shumë musliman dhe shumë mujahida nuk janë truajtur, qëta ta morin unë i kisha këshillu këtë musliman, mjafton valla. Që që ka thonë e mështëm? Ka thonë, përmboj e gjuhën tënde, rruj e gjuhën tënde, rrinë shpinë tënde, edhe qaj për më fatet e tua. Qaj për më fatet e tua. Ebu Sejid el Khudri, radhiyallahu anhu, transmeton se pejgamberi sa më ka thënë: kur i biri Ademis gjohët nga gjumi, të gjitha pjesët e tij, domethënë, kërkoi mbrojtje nga gjuha e tij, duke thënë: ki frikë Allahut në lidhje me ne, sepse ne jemi pjesë e jotja. Nëse ti je drejt, edhe ne jemi drejt. Nëse ti je shtram ti prishur, edhe ne jemi të prishur. Për këtë arsye, domethënë, muslimani duhet të pas kujdes dhe duhet të mbrojë shumë gjuhën e tij. Ummu Habiba radhiyallahu anha transmeton se pejgamberi sa ka thënë: çdo fjalë e birit tatim është kundër ti, e jo me të, përveç urdhërimit mirë dhe ndalimin nga e keqja. Urdhërimit mirë dhe ndalimin nga e keqja. Sa prej muslimanëve sot më thonë i shef duke i ndalu njerëz apo muslimanët spaku në rrugë, në familje, në shoqëri, në mesin e muslimanëve, vllaznive, e shef një të keqe, e shef një haram, me ndalu me dorën e tij. Nëse s'ka mundësi me dorën e tij, me gjuhën e tij. Nëse s'ka mundësi me gjuhën e tij, me zemrën e tij, dhe kjo është domethënë nga imani më i dobët. Po fatkesisht ndodhë në asme zemër, fatkesisht të më në asë hiqë. E shëmë një të kje që do këtë rafë, pse të ga ngurësu zemër, së tonë problem. Nuk shëfë më të kje që ti. Edhe nuk një nërë, si që se kam fillim. Si që ka një të më dhënë sabët. Erën e kje që nga përgojimi që ka u bo. Nuk e një më sot. Pse u mush më meja. Edhe zemëra u ngurësu. Dhe nuk i mund si ti me vrejt gabimet, nuk i mund si ti më dhonë me vrejt i gjënot, dhe nuk tenton ti me ndalu të keqen. Nëse to me qeni shpëtum, ruaj e gjuhën, ordhëron të mirë dhe ndalu nga i keqen. Muadh ibn Jubel radhiyallahu anhu transmeton, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot dhe i thash: o i dërguari i Allahut, domthonë Muadh i ka thënë pejgamberit sallallahu, më thuaj për një vepër që do të çojë në xhenet dhe do të largohet nga zjarri i xhenimit. Pejgamberi sallallahu ka thënë: ja Muadh, më ka pyetur për një çështje të madhe.
Por është e lejtë para që Allahu do të thonë i lartësuar ia lehtëson. Duhet ta adhurosh Allahun një. Duke mos i shoqëruar në bon adhurim atij asnjë sen. Do mos i bësh shirk. Ta falësh namazin, ta japësh zakatin, ta xherosh Ramazanin dhe ta bësh haxhin. Pastaj tha, a ti të tregoj dy mërësit. Agjerimi është mbëroj sadakaja i shlien mëkatet, si i shlien dhe më thonë ujë zjarin, gjithashtu namazin njeriu dhe më thonë në thellësinë e zemrës, kur ban dua. Pasta për mëjë sallallahu alaihi wasallam vazhdon se janë shatit i gjatë, tha, a të them kreju në qështjeve, shtyllën dhe pjesën më të lartë, tha, po ja i dërgur një lot, a i tha, kreju i qështjeve dhe më shtyllën më e lartë është, namazi dhe pjesa më shtylla më e madhe është namazi dhe pjesa më e lartë është xhihadi. A të them se çfarë kontrollon gjithë këta? I thash, po ja Rasulullah. Pe jam sa më thot. Ai e kopi gjuhën e vet dhe e përmbajti kët. Dhe i tha përmbaj kët. Pe jam sa më thonë këshillon mallin dhe i thot përgojën. Thot Mali thot, a për sëta kemi më logarit? Edhe për gjunë kemi më logarit? Për jam e sëmë thot, të hum nona, thot, o mali. Thot, a ka diçka që i zvarrit njerëzit për në gjenem përveç se me gjunë? Dhe shpeshere cikën dhe më thonë, o gjallarët e njerëz të urt, se një fjallë, ka mësi me qenë më aranë se një plumë. Apo? Një fjallë, ka mësi me prisht një shtetë. Gjithashtu ka mundësi me rregullu dhe një shtet. Një fjalë mund me përçon një xhamat dhe një fjalë mund me bashkun një xhamat. Për këtë arsye do të thonë, tërheqja e këtyre vërejtjeve në përmes haditheve për Pejgamberit selam është se muslimani duhet të ruaj gjunën e vet. Gjithashtu transmeton nga Abu Huraira se Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë për islamin të mirë të dikujt është që të praktisë gjëra që nuk i interesojnë. Përse përket transmetime nga selefët ka shumë ta janë. Mirë po në do të ndalohë me disa vetë. Në ka rritur se nga Kas ibn Sa'da dhe Ekthem ibn Sejfi u takon njoj me tjerën dhe i kanë thënë. Sot meta ka thonë ki mujt me gjete i biri ademit të mund të njëri ju. Shëmë përgjitë? Kanë thënë, janë të shumë të atë një mëronë, mirë po të metët se të më kam arritë që të një mëroj, janë 8.000 veset këshia gjenjën mërenja trupit njeriut. E muslimonit të me qeni vëtë dëshëm, se kërë e disë që i ka 8.000 meta, atëre kjo do të insistojë që të përmesojë ato njën nga njën. Dhe jo rasisht, të parë tonë, kur kanë marrë dokat dhe kur e kanë përmirësu veten e tyre nga mbrëmësia e vet fillimisht, domethënë nga veprat e zemrës, apo e cila është parimore para veprave gjymtyre dhe fjalëve, kanë vazhduar duke përmirësu këto 18 vite. 18 vjet ka punuar me veten e vet. Pastaj kur ka dashur me marrit deri tek dia, ka arrit për 2 vite ose 4 vite. Dhe tash muslimanët fatkesisht e kanë kundër të në kësaj. Kur të shikosh që të pyetësh, domethënë për punën e diturisë, ka mos i dikush domethënë ka një rit përgjithshme vetë shumë. Mirë, por kur të shikosh veprat e tina, i ka katastrofë. I krahasim me të parë. Dhe jo rastisht Omer Elanu i cili domethënë një fat El Faruk dalluës mes mirës edhe të keqes apo të kotës edhe të vërtetës. Nuk i kam mësu 10 ajete tjera, dere se ato 10 ajete të para që i kam mësu, nuk i ka shtin vepër. I kam mësu 10 ajete, i ka shtin vepër, pas ta i kam mësu 10 ajete tjera. Sot të na kam mësu janë afëz, as një prej ajeteve dhe më thonë të si të jam, jam brena koronit e nuk e realizon. Për shfar afëz dhe këti mund ka zërmu. Ku jeti me atë shka e king në kokën tane? Me qenë hafëz është grada më e lartë, do më në epiteti më e lartë i njeri unë këtë dunjo. Mirë po kur, atëre kur ti që ta e shtinë vejpër.
Muslimoni më i lartë dhe epiteti më të lartë ka atëherë kur, është i zellshëm fillimisht me Zotin e ti, me pejgamberin e Islam dhe me hoxhën e ti. Kur i ka këto në rregull, atëherë do të jetë i zellshëm edhe me xhamatin e musliman. Vetvetiu kjo e ngrit në gradë shumë më të lartë. Dhe jo rastësisht shumë prej xhallarëve më dhanë një gjon dhe i shikon se i dallon disa përqirëve. Pse? Për më nxit qirë se kjo është në rregull, domethënë ki ka rrit në një gradë më të lartë pi qirëve. Sepse dallohet me përmirësimin e tina fillimisht me veten e tina. Nga i debi edhe nga pamja. Ndallohet nga puna e tij, të cilën e ka bën shpinën e tina. Ndallohet nga puna ku ai punon, jep ka dhënë shëmbulltyr. Dhe dallohet atë kur kërkohet ndihma i parë jashtë. Dhe normalisht ki është më një gradë më të lartë se si. Dhe ky e meriton me qenë më një gradë më të lartë. Ebu Ali Fudhelil El Ayadi, Ibn Ayadi ka thënë: kush i përkufizon fjalët e tij të jenë në përputhje me veprat e tij, thot do të zvogëlojë të folurit e tij në atë që nuk i intereson. Nëse dëshiron ti që atë fjalë që ai thua me sin vepër, shumë pak i më fol. Nëse ti kusht janon vetes tonë, për shembull, se çka të foli, ta fos në vepër, ti s'u më fol shumë se atëre shumë punë dush me bon. E për atësi të mënë, shka e stagnon vetën tonë, ka dalë. Mu shka më intereson, shka ka mundësi me kri, unë e që ta e foli. Nuk foli jashtë asa që s'ka mundësi. Kështu i ka ndogarit vetët e tyre të më thonë të partë tonë. Dhe kështu ne do të me murë model ata. Nëse të dëshirojmë me korë sukses në këtë botë, që më fitu në përmes kësaj botë edhe ahiretin. Allah i në mundësu. Gjithashtu imam Shafiu i tha në zënësit e ti e rëbiu. O rëbi, mos fol për gjërat që nuk ti interesojnë. Sepse me të vërtetë, çdo fjalë thot çka e fol, thot ajo të kontrollon ti pastaj. Për këtë arsye, domethënë, ki kujdes të shaflet dhe fol pak. Abdullah ibn Mesudi ka thënë: nuk ka asgjë që meriton të bërgosit më shumë se sa gjuha. Nuk ka asgjë që e meriton të bërgosit më shumë se sa gjuha. Sot muslimanët gjuha i ka mit. Vallaj, billaj, tallaj, nuk i kanë mitën muslimanët as tenka, as raketat, as plumat, sa i kanë mit gjuha. Se një fetfa me dhonë ti, me thonë se këta janë, për shembull, havarizh lejo gjokit tëre, ti sa muslimani mite. Qëfar fetfaje ti poje, poje që shanë, qëfar fetfaje poje për ti. Me qëfar regula dhe me qëfar kriterje ti pja akuzon njerëzit më të ndershëm, me qëfar kriterje ti, me qëfar regula. Duke e bon, do më thonë, të dlis, duke i mbulu senet dhe duke, do më thonë, i qorientu, do më thonë, gjemote dhe njerëzit. Sepse dhije, do më thonë, kushtet dhe regullat e havarizhës të se tjanë. Pse për shkak një gabimit tëre, do më thonë, i ban, ketë ja mbulon. A ke arru të atë shka është maja rënsishme, ku imi na e kemi, do më thonë, temën. Se më një fetë fatonën, ku ti i gëthonë njerëzve telesonitit havarizhë, i e këllu i gjokë, në mund të lejot këtë më mitë. E shë atë 1.000, 10.000, 20.000, këtë që të shë janë mitën, të adish se gjdo kështë e cili e banë këtë gjë, le të adije se për gjdo gjak shau derdhen, ka me dhonë përqesi për Allah. Dhe kjo është prej vetive dhe qështjeve shumë matë mlaje se ajo e cilave na imi të folë. Se shumë ma harama është ti me dhonë një fetfa, ku në përmes asaj fetfa të derdhë gjak i muslimanve, se sa ti me përguju një musliman. Kjo shumë e mola se kjo. Më staroju. Për këtë si të më thonë,
Në këto raste, muslimani i shpëtuar është ai i cili hesht. Është ai i cili e burgos gjunën e tij. Është ai i cili mirret me veten e tij. Po të dëgjoa Ali ed-Dahakin, i cili ka thënë: Kush rri i heshtur në lidhje me të vërtetën, thotë ai është shejtani i heshtur. Domthon, edhe këtë mos e harroni. Sa atëherë kur është çështja e vërtetësisë, çështja e hakut, mos hesh në këtë rast. Fol, nëse e di të vërtetën. Nëse di me argumente, fol mos hesh këtë rast. Mirë, por nëse nuk ka çështja e vërtetës për më folën, atëherë më mira për ti me hesht. Para shtohet pyetja tash dikush mund të pyetë dhe thot, po mirë o hoç, nëse dikush mund ka përgoju. Apo ne dikën e kam përgoju. Si duhet unë të cilëm tash në këtë rast? Çka do të bëj? Nëse personi të sënë e ki përgoju ti është gjallë dhe ki mundësi me arritë të rritë të kaj, atëre duhet me shkua dhe me kërku Allahut. Parashyje se e ki një ndër hak njeri. Përgojimi është një ndër hak njeri, një bozë dhëllon. Për këta që i kërkohet për mësimonit, një shkohet dhe një kërkohet dhe vëkë. Dhe për këta që i ka pas prej parve tonë, që kanë thonë? Kur ka dollë pishpije, qëfar njerës mirë ka pas? Kur ka dollë pishpije, ka thonë, ja kam bëha Allah gjdo kujt i cili më përgojën, më sharë, më banzullon. Halal e kam bëha gjdo kujt i cili më përgojën, më sharë, dhe më banzullon. Pse sahabiu i cili të më thonë, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem pas namazit sa pajtë e përgëzoj me xhenet, çfarë ishte ajo mesele? Kur shkoj të më thonë një prej sahabëve, Abdullah ibn Umejr më dohët, i cili ka përqenë të rritë shpia e tina, kur ka bëha konak të rritë. Ky ka menu të mënë se ki përbën adhurim, shumë po falet, shumë po lecon, shumë, kure ka po, s'ka po t'i shka, jashtë ati, shka edhe aji e ka falë namazin, ka kënu Kur'an, e ka falë sunetin e jasis, e ka falë vitrën edhe ka rëmi flitë, që është në ditën ditë, që është në tretë ditë. Edhe ki e ndë nuk e kuptoj se ki pse du më thonë u etiketu me gjenet prej kësaj të njoje, a une jo, a kur une me këta njajt, bile ka mësi e kam këtë e kalu në adhurim. Të të kongazohem dhe vjenë, thot, ti shka i të bon, ti se e ki diska ti që përgjimë se më të ka përgjusu me gjenet. Si është përgjimë, dhe më thonë, a i sahabi, i ndërshëm. Ka thonë, në kur gjonë në paj, vetëm një sen e paj. Para se të bi me flet, kete më simonëve e kam po halal. Dhe përkërkam nuk menoj keqë. A të shikon, vishë një cilësi të mirë e ka pas, ku nuk ka kolaj me adit këta, kete më po halal, edhe për kërka nuk me në keqë. E nëse dëshironi që ju të fitoni gjenetin, ja ka më kalla, nëse dëshironi që ju të fitoni dhe më dhonë gjenetin, atëherë veproni në këtë mënyrë. Apo si shka ndohë dhe më dhonë me Hasan al-Basri ju. E kam përgoju, dhe ka shku njohi, ka thonë, ja imam, filonit ka përgoju. Thotë, mërë që pjotë me urma, thotë qëtë që e të i falim nga në ishë më frikë. Pse? Pse ka mërë gjinohet. Dhe me këtë vepër të sinë dëmëthon e ka realizu imam Hasan el Basriu, i ka dhonë dëmëthon dije që ti i cili po vepron kështu, dije mirë se ti të më shpërbli mua. Dhe kjo a metodet a veti një kosisht. Dhe ne, si përfundim dëmëthon, edhe pse ka shumë të flitet rreth kësaj teme, dhe me lenë Allah në tarmën ka mësi që të mojmë edhe ligjërat tjetër, ku do të flasim për ngjarje dhe domethënë dhe transmetimin ndryshme të selefit për çështën e përgojimit dhe rregullave të tija, dhe përfundimisht ne lutim Allahun Teala me cilësitë e tij të plota dhe emrat e tij të bukura, që Allahu të na mësoj
që të përmirësohemi dhe truajemi nga përgojimi, truajemi nga fashathënet, truajemi nga shpifjet dhe truajemi nga gjithë veset e këshia, ku si më siman të më të jemi shemë të gjithë, dhe Allahot në mësoj dhe të nëmboj për e të gjithë, se të më thonë e përminin Allahot në vazhdimisht dhe jemi për e të gjithë, urdhërojmë të mirë dhe ndalojmë nga e keqja, dhe Allahu na mëson që të jemi bashkërishtun në xhenetin e tij të larta. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.